صلوا على رسولنا محمد، صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد آله وصحبه أجمعين. Hamd-i takon Allahu të salavat e tja dërgojnë pejgamberit a.s. Shokve të ti, familjes të ti, sahabëve, gjitha të verë që e kanë ndjekë, ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Atë që dua të flasë sot është lidhje me shembujt që ka jep Allahu Dhul Gjelal në Kur'an, cilët shembuj ka ndodhë në të kaluarën dhe me të cilët Allahu Dhul Gjelal përqëllimon ne ta kryojmë të ardhmen duke u shërbyer me shembujt të së kaluarës, duke dashur të na tregojë që jeta e njeriut përsëritet, pa dallim kur jeton njeriu, që ato probleme që ka pat njeriu para 2000 viteve, që të njëjta i ka sot, e të njëjta do të ketë edhe pas 2000 viteve, i njëjti njeri. Njerëzit të cilët e kanë gjetë Allahun, çfarë rrugë kanë trasuar për ta gjetë Allahun në të kaluarën, e njëjta rrugë është edhe sot, dhe rruga nuk ndryshon edhe mbas 2000 viteve. Të njëjtët njerëz të cilët e kanë gabuar, kanë rrëshqit në rrugën e Zotit, nuk e kanë gjetë rrugën e Zotit, e kanë gabuar, e kanë dallashit, e kanë shashtis rrugën, me cilët sebepe nuk e kanë gjetë rrugën, e kanë shashtis, ato sebepe që ka qenë para 2000 viteve, para 3000 viteve, janë të njëjtat edhe sot. Edhe të njëta sebepe të të mbesin edhe deri në ditën e gjykimit, nuk ndron. Prandaj, Allahu Dhul Gjelal na jep neve në Kur'an sende të testuara, veçma të testuara, dhe u dihet rezultati atyre, se kjo rrugë ku të nxjerr, ky exit ku të nxjerr. Dhe Allahu Dhul Gjelal atë na e bën sherr neve në Kur'an që ne ta mësojmë. Kur themi që Allahu jep shembuj, jep shembuj edhe me shtasë. Allahu Dhul Gjelal e jep shembullin e deves në Kur'an, komplet surja më e gjatë në Kur'an quhet surja e lopës, Allahu e përmend edhe gomarin në Kur'an, Allahu e përmend edhe muskonjen në Kur'an, Allahu e përmend edhe marimangën në Kur'an, bile komplet një sure quhet Ankebut, surja e marimangës. Që do të thot, vetë në një ajet thotën, Allahut nuk i vin turp, ti përmende këto shembuj në Kur'an. Pasi që posa Allahu jipte kështu shembuj, mushrikët i thoshin pejgamberit, armiqt e Zotit i thoshin pejgamberit, çka janë këto shembuj në Kur'an? Çfarë don Zoti ne vetë na tregojë me këto shembuj? Prandaj Allahu zbriti në surën Bekare një ajete të duke dashur të thotë që Allahu nuk i vin turp të ju japë juve shembuj dhe me ato shembuj juve t'ju rezistojë trurin e juaj. Çdo don të thotë kjo? Kjo don të thotë ato të cilët tentojnë në vend të Zotit të gjejnë zotra tjerë. Duke u mbështet shkencës, duke u mbështet teknologjisë, që atyre aparateve, që atyre instrumentave, edhe shofin qëfar rezultatit të dalin në laboratorit e tyre dhe mendojnë që ajo është zot për ata, ajo është krijimtari për ata. Allahu këtyre këtu u bën një mejdan në surën Hajj, ajeti më numër 73. Tot Allahu Dhul Gjelal, o ju të cilët doni që në emër të shkencës t'i thireni Zotit, jo Zotit i cili meriton t'jetë Zotit i cili është Allahu Dhul Gjelal, a i cili u ka kriju, po në vend të ati mendoni të montoni Zotra tjerë. Thot, juve gjithë që ka jeni, që ka mendoni, ashtu mblidhuni. Allahu këtu bën një thirje, një mejdan. Thotën, mblidhuni dhe mblidhni gjithë ato më të mirët e juaj në shkencë që ka janë, inxhiniera, teknologa, që ka me qenë shkencëtara, që ka me qenë, këtë ato të parët e juaj që ka janë lider në këto fushat të ndryshme, po, edhe, qëfar u thotë Allahu atyre? Mblidhuni dhe krijoni një misë. Kjo është një ofertë shumë ofenduese dhe nënçmuese për ata. Pse themi ashtu? Për shkak që Allahu kur u thot atyre mblidhun gjithë ju, o ju që jeni parasor në këto lëmitë të ndryshme, nuk u thot Allahu Dhul Gjelal,
krijoni juve një aeroplan ose një kosmos ose një galaksion, nuk thot krijoni një tokë si unë çka kam, nuk u thot këtë Allahu. Po thot krijoni një mis. Sa është ky shembulli me remandës që i ndal pak to të logjikojnë dhe të mendojnë. Sigur se me thënë sot neve njerëzve, o ju njerëz, blidhni gjuhtarët e juaj, çka janë parsor në gjuhë, në letërsi. Blidhni këtë ato shkencëtarët e letërsisë, të gjuhës. Ashtu edhe le të formojnë një A. Është shumë komedi, është shumë nënçmuese. Faleminderit. Por këtu u thot Allahu dhul xhelal, pra krijoni një mis. A mund ta bëni këtë? Shikoni, oferta që ka i bën Allahu dhul xhelal, nuk i bën ofertat vetëm për kohën e kaluar. Pse? Pse ato mund të thojnë, o Zot, ti Kur'anin e zbritë para 1400 viteve, po, atyre s'kishte as teknologji, s'kishte as shkencë, s'kishte as e proveta, as instrumenta, as prova, laboratori s'kishte, e ku dhe ta bënin njerëzit këtë që ka e ta e ti, o Zot? Po, prandaj Zoti këtë oferte e vazhdo deri në ditën e gjykimit. Folja e kohës që është përdor në ajet, vlen, i kap gjithë kohërat. Do më thënë, këtë mejdan që ka othumun juve, thot Allahu dhul xhelal atyre, ka vletur në atë kohë kur ka zbrita jeti, vlenë sot, vlenë edhe në ditën e gjykimit. Kur që ju të mbiden edhe të mu të aboni diçka të tjilë, vlenë. Atër kur anë dhe alege një shtarë. Që e borë dhe të zotin. Jo, nuk mund të abojnë. Për të aborë duhet marim një qelis nga miza, qka e ka kriju zotin? Një yrnek. Ama diçka të marim, dhe bëjnë dhe një kopi pjesë. A nga dzirë, jo, nga dzirë asë munden. Se shpitin e jep zotin. Mund të bëjnë kopi pjesë, po. Por jo atë që ka thotë Allahu dhul xhelal në Kur'an. Pasi që e din Zoti se ato nuk mund ta bëjnë këtë, e ul pazarin. Bën një ofertë tjetër. Pasi që të parën s'mun e bojnë. Ti ishte atë shkollaj, së shkollaj. Zoti thot, edhe ujtin që ka e pini, shif një kush e ka kriju. E keni kriju ju, apo e kam kriju unë? Si është ajo procesi dërsa të bohet prej në prej të mjegullat, prej të rret, të bie në ujë, në formë të ujit, e ne në formë të shiut, ka 1 milion procese, 1 milion argat që punën për atë punë, dielli e toka, e kjo, ajo e rezatimi, e reflektimi, çdo gjë, këto procese, Zoti ka kriju këtë gazrat të duhura, të nevojitura për të qenë e suksesshme kjo procedurë dhe ne të kaloj nga fytyon si ujë. Ti ishte ashtu gjithë shketria dhe ti poshin ujt ishte kolaj, anë se shekulli 22, shekulli 20, vitit 2023, pa dalim. Edhe bas 2000 e njëta gjithë të tjetë. Këtë që ka atur Kur'ani nuk delë nga një shtarë. Dhe tani vjen, vion oferta e dytë, Allahu dhul xhelal, dhe thotën, që shikoni veten e juaj, bile thot që kjo miskojnë, me u amar diçka, jaslub humudh dhubabu shej en, me u amar diçka thot kjo juve, nuk mund të aktheni. Pse s'mund të aktheni? Po s'mund të aktheni. Pse? Sepse Allahu dhul xhelal, ashtu me atë teknologji, me atë përsoshmëri, e ka krijuar këtë muskonjë, sa që çka të marë në gojën e vetë, në sekond e shëndron në lëngë. Në sekond. Ala më të imtën të sekund, po u borë një sekund të shëndru në lëngë. Që ashtu sistemi tretës i ka kriju Zoti, që ashtu organizmi i ka kriju Zoti asaj, që me e marë diçka në sekund e ndronë, e shëndronë në lëngë. Në të Allahu sënë, këtë një vetë. Që sa i do bëtë është njeri ju? Pra, me këto shemu, qëfar dëshënë Allahu dhul xhelal nam, qëfar mesajji na jep? Na jep mesaj për mës me rezistu një shmërin e Zotit, mës me kontestu një shmërin e Zotit, mës me kontestu fuqin e Zotit të krijim të arisë, mës me kontestu fjallën e Zotit në Kur'an, mës me kontestu pushtetin i cilë është pushtet absolut i Zotit, mës me vu në dyshim të sende, në diskutim të sende, mës me kriju zotra tjerë, mës me zëvendësu Allahu dhul xhelal fuqinë e ti me nënë në natyrë me diçka tjetër. Që thot Zoti? Hajtë bujrur. Lidhni ato zotrat e juaj. Kush me qenë? Prej në të kaluarën, prej të njëru i parë, çka keni zotra tjerë, lidhni dhe boni këtë thot Allahu dhul xhelal. Që me dani Zotit. Dhe ky me dani vlenderin ditën e gjykimit. Kur që mund ta boni këtë Kur'anin dhe alega një shtarë? A mund të jo, s'mund ta bëj. S'mund ta bëj. Se së ne kalbo asë në të kaluarën. Asë sëtë së ne bëjmë, asë deri në gjykim, ditën e gjykimit, këtë gjë nuk mund të bëjmë. Subhanallah. Allahu këto i reziston me një shembull të miskonjës, po, asë shifni ashtu miskonjën. Shkoni, Allahu dhul xhelal, miskonjës i ka dhe një teknologji. Gjdo erë kur Allahu përmend diçka, dhe një insekt, dhe një shpend, dhe një gjales, është për të analizu.
dhe dalish me rezultate që fasionohesh, vetëm do të thuash subhanallah. Sa i madh është ky Zot që ka kjo punë kështu. Kur thot për shembull për deven, wa ilal ibli kayfa khuliqat, shihni thot deven si e kam kryu. Analizoni pak dëshifni dallimin. Dëshifni përsoshmërinë. Dëshifni sa milion inxhinierat tim bledhni dhe nuk mund të përsosni kështu diçka, kështu një krijesë e cila me jaftë të tëra të kalohet nëse ke mbetur pa ujë preja barkun deves e cila ka konsumuar ujë dhe është e destiluar, e filtruar, e rrojtur, e mbrojtur e çdo gjë dhe e shuan e çfarë tënde. Pse? Ashtu Allahu ka kriju me atë sistem deven. Për çdo gjë që e përmend Zoti në Kur'an, një insekt, një shpe, një gjallëz, ka një specifik pse. Kthehemi te miskonja, pse e përmend në surën Haç ajetin 73 miskonjen? Pra shihni në sekond si e verifikon cili gjak është për atë, cili gjak nuk është për atë. Ka sistemi cili e verifikon këtë miskonje. Ka 23 dhëmë të cilët çdo dhëmë ka si një operator sinjetik dhe lishon atë lëngun e vetë që si anestezion dhe ti nuk e ndjenën sekundesh ama në sekund 1 milion proces janë bërë. E këtë prioritet, këtë aftësi, kush ja ka dhënë kësaj miskonjes? Këtë teknologji për ta verifiku grupin e gjakut, për ta verifiku a është helmuse, a është helmuse për atë gjaku, për mi dhënë anestezi të ampije vendi që ti mështë e kuptësh. Ti kur ti bjesh faqe sa e ka mbaru punën, ka ikë. Dhe atë me e shëndru me një në lëngë të vetë. Pra në thotë pejgamberi alayhis salam, thotë, kur ta shihni, thotë që miza ka batis në pijatën e juaj, pijatën e gjelës. Nëse ka batis miza me një kra, thotë batisni edhe krahun tjetër të mizës. Pse? Pse, ka që ka thënë pejgamberi? Pse, aq ka qenë niveli, struktura popullit, inteligenca popullit në atë kohë ka qenë aq. E ama sot se është aqësh, shumë e largët, shumë lartë ka shku. Dhe sot kanë verifiku që miza në një anë banë bakterie helmuse, dhe në anën tjetër banën substancat cilët janë ilaq për ato bakterie helmuse. Dhe ne zdim me cilën anë ka batis miza, pra ne batisit të dyja. E ka të edhe atë edhe ilaqin e ke vrenda. Pra, janë bo mbi 50 analiza për këtë miskonjen, to institutet ndryshme të Gjermanisë, të Amerikës, dhe këto verifikojnë pra pse vërtet është diçka një mrekullisi Allahu Dhul Gjelal pra e përmend në Kur'an këtë punë. Andaj themi që shembujt në Kur'an janë vetëm për me ju përbind, me ju përkull, me ju përul njëshmërisht të Zotit, fuqisë të Zotit, pushtetit të Zotit, që çdo rrugë pra të çon deri në besim tek Allahu Dhul Gjelal. Lillahi al-Fatiha.